Në Korean i gatshëm për aksion. Jam gjendje sikur të fluturoj, mos të prekin në ajër, vetëm në para ajër. Jam shumë guximshëm. Jam aq sa strëm në pikë kërkujtin së kërgjo, se jam betu për këtë. Rregullama përpara është vendi im, s'kam ku shkoj për ata, rregullama as pak. Këta që po ishini janë tigrat e zi, njësia speciale UÇK-s të specializuar për luftë guerrile. Për Tribuna Channel, për nder të 10 vjetorit të pavarësis, flasin komandanti këti njësiti dhe njëri ndër luftëtare të huaj që këshin ardhur në Kosovë për të luftuar krah forcave të UÇK-s. Këta janë Ferit Berisha, i njohur me nofkën Shkupi, dhe Roland Bartesko, i njohur me nofkën e luftës Gjermani. Për herë të parë, u takuan në Tiranë, njëri ardhur nga Holanda e tjetëri nga Gjermania, asnjëri shteta si Kosovës, por që kishin të njëjtin qëllim. Largimin e Serbisë nga Kosova. Kam qenë diku në shtator, do më thonë, gjatë ofanzivës në Kosovë që ka qenë shumë e madhe, kam qenë në Tiranë dhe një person, do më thonë, i shtabit për gjithë shumë ka të regu për Gjermanin, që tash në e qujmë Gjerman, Rolandin, që është një person këtu ka shprej dëshirë nga Gjermania me ardhë në Kosovë, edhe më ka kërku që të takohem. Për mu ka qenë një, jo befasi, po ka qenë një knaci kër jam taku, për arsye se kem komuniku shumë shlirëshëm, dhe kërë më ka tregu për përvojen, do më thonë, luftarake në krasi që e ka pas, edhe shkollën luftarake që e ka të kryme, une me njëherë kam pranu me qujtë ashtu dhe po të njëjtën dit bashkë kemi ardhë në Kosovë, në kemi. Dhe kjo ka qenë një pej pak njëzë që kanë ditë gjuhën Gjermane, dhe anglishtën e din, dhe holandishtën, dhe komunikime ka qenë shumë letë, dhe shqitë së djali mirë, dhe s'kena pos problema, dhe me ne ajina po shokë, dhe kena shku në Kosovë. Ish komandant Shkupi dhe Gjermani e përkujtojnë ditën e partë të hyrës në Kosovë, ku pan të merin që po i bëjnë nga ushtria e Serbisë. Rolandi kujton moment kër ka hyrë në një fshat të Drenicës. Mu kujtojt ku ka marrë në Drenicë, mas që kena kalu ku firë dhe ta man e kena kënë një katun, ka qenë komplet i djegur, edhe kena ullon një shpi i djegur e ka posala era e zjarët atin, i tymit, edhe kina ullë se s'ka pos as mobile me ullë, ku me ullë e kina ullë në to bletra, e më ndova për vetë, në shara nuk ka me pos gjithë kohën e luftë të qështu, atin, edhe ka qeni faloj, di shperim, ka më vërtet, atin se jam konë luftë në Bosnjë 2 vjetë, e gjithë se kam pos, to një e ka qenë shumë i keqë, a këtu ka qenë edhe nështë edhe ma ekstrem, sa pa këtë kushtë, atin se nuk ka pas një fornizim e regullt as me ushqim, as me armatim, atin se normal ka qenë luft gerile, edhe ka qenë një faloj, atin një faloj moment, ka me ndu, nuk ka edhe ka shlet, atin. Ka pas munges shumë të armatimit, kështu që gjithashtu ka pas munges edhe shumë përvojës luftarake, pra syje se unë mujtë tem shlirë se në sitin tem për shumë ka qenë 90% djemë shumë të ri, dikon rrëf 18 vjeqë, cilët nuk kanë qenë me ishë dhe në shtarakë. Me gjitha të, Shkupi suksesin arritur me njësin e ti, po ja dedikon një njërju tjetër, tashmë dëshmori Kosovës. Edhe mas shumë të jedon që të armatim. Se si është kriju një siti, dhe më thonë ka pas iniciativa të disa vizionarve dhe njerës që kanë qenë me provoj shumë madhë ushtarake, nëse foli për tigrat e zi, hopat e por, ose tendenca e por për krijimit ka qenë nga Bekim Berisha, ABEA, i cili e ka fillu planifikimin dhe përgatitjen e një sitit, por fatkeqësisht, ose fatmirësisht të dyjat ajo është sot dëshmorë dhe nuk ka arritë me vazhdu, do më thonë,
atë detyr, po kam vazhdu tjerë. Kam fatin që kam qenë pjesë e ati krimit, pjesë të organizimit dhe krimit aso njësie. Rolandi për Tribuna Channel i ka ndarë disa momente hidhërimi dhe gëzimi gjatë kohës së luftës. Momente ma shje ku kena hup njëzët, edhe në përshem e kena hup një ushta shumë e fort atë në nëshytin, nësi e ka qenë shumë e moment e rantë, edhe edhe që shu vdek, edhe ta man ku në ma shtije, kur vërtet kena pos vashtimisht që kena ka një sulmua nga 2-3 anët, njëtën kohë, këtë ka qenë maje që shua, në filim që shua 99, ka qenë kua ma shtije. Momente ma mija ka qenë ku kena pos Matë që kena pas luftime shumë e ashpa, po tri jaf vazhtimisht kena luftu, po me mbrojt bazën. E kara një gazetar, një gazetar spanjol, pe e Associated Press ma ka pru një qishe viski, kë ka shenë momente ma mija, më thonë drejtën e kena ndarë me shokëve, po një moment una lufta, jena knoqë, që nesër me prap kena vazhtu me luftu. Ka shenë momente ma mija. Kur forcat serbe propaganduan se kinse ushtria shqirimtare e Kosovës është në zhbërje sipër, u shfaq një video me pamje të një siti Tigrat e Zi. Njëra ndër më motivuesit dhe shpresdhënësit duke mohuar atë që propagandonin forcat serbe. Shkupi tregon kur dhe pse u bë ky xhirim. Ai incizim ka qenë i domosdoshëm edhe pse në fillim unë s'kam pranuar, kam dashur me metën njësia si njësi mos më dalë në publik shumë, jo për në arsye të veçantë, po për arsye strategjike, po ajo është kërkuar që të bëhet në pas ofanzivës shtatorit ku muj më thonë shlirë se UÇK-ja, populli i Kosovës dhe shumë njerëz kanë mendu se ma UÇK-ja nuk ekziston, se edhe sërbe kanë bëhat propagandën se është shkatru, do me thonë, UÇK-ja. Kështu që është ka qenë domosdoshme dhe ai incizim une shpresoj që të paktën ka ndiku pozitiv, po bas të reagime e shof se ka ndiku shumë pozitiv në moral, mas pari, edhe në vazhdimin e luftës. Ata janë shumë të gëzuar që tani populli kosovar është i lirë dhe feston 10 vjetorin e pavarësisë së saj. Megjithatë, thonë se ende nuk është përmbush betimi ushtarëve të UÇK-së, i cili sipas tyre ishte bashkimi i trojëve shqiptare. Po, nëse flasim për pavarësinë e Kosovës, ne si luftëtar, ne e dimë gjithë, e dinë edhe populli se kur e kemi bë betimin, betimi është bë për çlirimin e gjitha trojeve shqiptare. Fatkeqësisht ajo s'është arritë, mirë po ne duhet të gëzohemi për këtë arritje kaq të madhe, sepse kaq ka qenë mundësia. Kaq ka qenë mundësia. Ne duhet tani të punojmë të aforcojmë shtetin, të punojmë shumë të aforcojmë shtetin. Unë në shoftë... Po mu majë rëndësishme është se ko liri, se du me, s'bo me harru që shka qenë situata në kone i luftës ose para luftës, se nuk ka pos liri, nuk ka pos drejta. Në 98, 99, asë nuk i pos drejt me jetu. Tak, Serbia ta ka muhu drejten me jetu. Thonë se meritat e kësaj lirie ju takojnë dëshmoreve dhe çdo ushtari të UÇK-s. Nëse folmi për një njësit në veçanti, çdo njësit ose çdo brigadë në Kosovë ka historinë e vetë edhe meritat maksimale i ka, çdo brigadë. Kur thamë çdo brigadë, mendoj edhe çdo ushtarë, si ma i thjeshti, deri te ai më lart, e sidomos meritat ju takojnë dëshmorëve, e pastaj vinin valetët dhe veteranët.